qenë jetësore. Një shtëpi, një shtëpi, ka, po ka rrallë herë, ka një, një... A ishte vërtet kjo, apo gaboj unë? Ashtë e fshatë, kur gjurë të një. Këtë një këtë, po. Edhe u censurua. A dhe që ka censurua, që vërtet. A dhe historike, në vim? Në njërë të në rrëmë të gjua, më shiroa, për më në e tjera, më gjua. Me në ka i thuar kjo, pa kësim, pa fajnë. Pa undarur, aj sa duhet, në domethënje në këti lërimi. Dramatur, ka të vërë, Pjetër Budisht, kryesisht janës... Ska përse të kjoj në dy letërsirë, letërsirë Shqipër, letërsirë Shqiptarë, nuk e bëjmë ndarje, por në njerë janë shkruar dhe në Shqipë shkruar në fantazira, unë pas kam një patë një të ndërim, që kam shmuar shumë në Kosovës, nuk e ti ku janë shprehur të mendimet me, unë vetë si di. Janë, dhe varet se qëfar bërë të thonë ju me këtë, qëfar keni parasysh me këtë, dhe është një kërkes, është një kritik, është një pak nëjësi, o është një keq kuptim. Rëtsia Shqipe, në përgjithësi, unë preferoj flasë, në përgjithësi në rëtsi Shqipe, ku përfshihet edhe rëtsia normalisht, naturalisht, e Kosovë, është një kënë në kundërshim me një mendim gjusëm zyrtar të vjetër dhe të ri, është një rëtsi e klasit parë. Në basë e vjen qudisë si, ne që jemi mësuar shpesh të jemi shumë kritikus me vetës, me gjonin nga unë, që jam shkrimtar shqiptar, të shprej një mendim të tiju. Po, letësia Shqipe është letërsi shumë e ndërlikuar, shumë e pasur, që ne nuk kemi ditur ende tas për fejnë. Ne nuk dinë se gjithat temelore për letësi Shqipe, për fatë keqë, janë përshpajnë i studiusve, i akademikve, i specialistve, i ekspertve. Letësia Shqipe ka mbi rrëth 60 vjetë të ekzistonë, dhe për Europën, kjo është një Shqipër shumë nderuar. Jam tepër pasionante dhe edhe tepruar dhe sulmisht tepër pasionante. Një pjesë e madhe e personazheve, të gjithë personazhet negativi janë me një nga pjesë.